Për shtator me radhë ka zgjatur marrjen e pyetje ish komandantit të ushtrisë qelimtare të Kosovës, Rustem Mustafa, i njohur me emrin luftës si komandant Tremi, që ishte edhe i pari që u paraqet në gjykatën ndërkombëtare përkatësisht në prokurorinë e posaçme për krime lufte në Kosovë këtu në Hagë, me çka dhe filloi puna konkrete e këtij institucioni. As zoti Remi dhe as mbrojtësi i tij Arjanit Koci nuk bën ndonjë koment në përfundim të marrjes në pyetje, por para se të hynte në ndërtesën e përkohshme të prokurorisë, zoti Mustafa foli shkurt për pritjet e tij nga procesi që sapo ka filluar ndaj tij. Të ndjekim. Nuk kam asgjë. Po të them. Vetëm se zoti përgjigjen gjitha pyetjet që prokurori shton lidhen me personin tem për ngjarjet që po ka pretendim. Pas zotit Mustafa pritet vazhdoj intervistimi i Sami Lushtaku, ti është komandant i zonës operative të Drinicës gjatë luftës në Kosovë, dhe intervista do të zhvillohen edhe me një numër ish pjesëtarësh të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Në mesin e atyre që kanë marrë ftesë është edhe Remzi Shale, i njohur me emrin luftës si Molla Kuqe, i cili u ka thënë medjave lokale në Kosovë se nuk do të paraqitet në intervistë, me që nuk i beson gjykatës së posaçme që do trajtojë pretendimet për krime lufte në Kosovë. Në fillim të muajit gusht të vitit 2015, parlamenti i Kosovës miratoi me shumicë votash ligjin për gjykatën në posaçme që me emrat dhëmat e specializuara do të veprojnë në Hagë në ligjet e Kosovës dhe me prokurore gjykatës ndërkombëtare. Ideja për themelimin e gjykatës pasoi hetimit të pretendimeve të dërguarit Këshillit të Evropës Dik Marti për trafikim organesh në Kosovë, përkatësisht përfshirjen e disa prej ish drejtuesve të ushtrisë qelimtare të Kosovës në krimet të luftës. Në korrik të vitit 2014 ish prokurori posaçëm i Bashkimit Evropian që ishte ngarkuar me hetimin e këtyre pretendimeve Klin Williamson tha se nuk kishte prova për trafikim organesh, por kishte prova për përfshirje të zyrtarëve të lartë të ushtrisë qelimtare të Kosovës në krime kundër njerëzimit. Ai i tha botës se hetimet dëshmonin që elementë caktuar të ushtrisë qelimtare mund të jenë përfshirë në vrasje të paligjshme, rrëmbime, zhdukje të detyruara, burgosje të paligjshme në kampet në Kosovë dhe në Shqipëri, dhunë seksuale, forma tjetër të trajtimit njerëzor, zhvendosje me dhunë të individëve nga shtëpitë e komunitetit të tyre e tjerë. Hetimet kishin nxitur reagime dhe protesta në Kosovë, ku pohohet se në këtë mënyrë po bëhet barazimi me mizoritë e forcave serbe gjatë luftës së viteve 98-99 që mori fund me ndërhyrjen e NATO-s 20 vjet më parë. Të ftuarit thanë se janë të gatshëm të përballen me drejtësinë dhe të bindur se përballi do të dëshmojë pastërtinë e luftës së shqiptarëve të Kosovës. Një bindje të tillë rrethëksohen edhe udhëheqësit më të lartë të Kosovës, cilët takuan të ftuarit para se të niseshin për në Hagë. Me 22 dhjetor të vitit 2017, një grup deputetësh hodhi nisme për shfuqizimin e gjykatës posaçme, duke sfiduar marrëdhëniet e Kosovës me aleatët e saj kryesor, që paralajmëruan për pasojat të rënda nëse ndodh shfuqizimi i saj. Në fillim të muajit shkurt të vitit 2018, udhëheqësit e institucioneve të Kosovës të qetur në ndryshimin politike thanë se gjykata nuk do të shfuqizohet. Besim, ju jeni atje në Hagë, çfarë thonë në prokurorinë e posaçme lidhur me këtë proces që ka filluar sot? Prokuroria dhe sot ishte heshtur sikurse gjatë ditëve të kaluara për tërë procesin e marrjes së pyetje të ish pjesëtarëve të ushtrisë qelimtare të Kosovës. Madje as pas dërgimit të ftesave nuk ka dashur të komentoj nëse vërtet ka dërguar ftesa apo jo, ndonse ato ishin bërë publike qoftë nga vetë ftuarit apo edhe nga avokatet e tyre mbrojtës. Po ashtu prokuroria nuk ka dhënë asnjë informacion se në çfarë cilësi janë ftuar ish pjesëtarët e ushtrisë qelimtare të Kosovës këtu në prokurorinë e posaçme në Hagë, nëse ata janë dëshmitar apo janë të dyshuar. Një veprim që kanë nxitur edhe reagimin e organizatave humanitare, por edhe të ekspertëve të drejtësisë, të cilët thonë se çdo ftesë duhet të jetë e qartësuar që më parë. Po ashtu, zyrtarët e prokurorisë së posaçme nuk kanë dashur të flasin as për emrat e atyre të cilët do të marrin pyetje edhe gjatë ditëve në vazhdim, këtu pra në ndërtesën e cila është e përkohshme e prokurorisë së posaçme, e cila është në pritje që të rinovohet ndërtesa ku do të vendoset bashkë me dhomën tjetër të specializuar, pra me gjykatën e posaçme për krime lufte në Kosovë, e të dyja do të jenë të vendosura në ndërtesën që dikur i takonte policisë evropiane Europol këtu në Hagë. Haga, siç dihet, është shtëpi e disa gjykatave ndërkombëtare. Ishte edhe shtëpi e gjykatës ndërkombëtare për krime lufte në hapësirën e Jugosllavisë, por ekspertët e drejtësisë thonë se mënyra se si ka filluar të funksionojë gjykata e posaçme dhe prokuroria e posaçme për Kosovën lë shumë gjëra të paqarta dhe askush nga zyrtarët e saj nuk ka dashur të sqarojë më tutje këtë proces.